Bonjour la troisième. Aujourd'hui, on va traiter trois thèmes. Super Delphes Coin Lecture, Super Club Jeu et C'est la fête, le nouveau unité. Pra dhe njerë të dashur nxënës, sot do të kemi përmbledhjen javore të tre temave. Super Delphes Këndi i leximit, lojra dhe te kapitulli i ri, temën është fest. Vetëm situatën e parë. Do të marrim një çik rezultatet e të nxënit, shpejt e shpejt. Do të mësojmë në fund të këtyre tre seancave të shkruajmë një menu të ekuilibruar, pra écrire un menu équilibré, jouer të luajmë, écrire des noms des aliments selon les photos, të shkruajmë emrat e ushqimeve sipas fotove, discuter des répétitions des préparations d'une fête, pra të diskutojmë për përgatitjet e një feste, écrire le programme d'une fête, të shkruajmë programin e një feste, parler de leur goût ou des goûts de notre personne, të flasim për shijet e tyre ose të një personi tjetër. Les mots-clés, fjalët çelës, sont manger, j'ai faim, une banane, une fraise, braha, kamuri, një banane, lule shtrydhe, une orange, une pomme, une pizza, de la viande, një portokall, një moll, pizza, mish, du fromage, du pain, du poisson, djath, buk, peshk, un gâteau, un fruit, un légume, un œuf. Ëmbëlsirë, pra një ëmbëlsirë, një frut, një perime apo një vezë. Do të fillojmë pa humbur kohë tek shpletimi i librit faqe 56. Do të shikojmë Super Coin Delphes Lecture. Ne këtu shohim disa foto, të cilat tregojnë veprimtari të zakonshme të disa fëmijëve, të cilat shoqërojnë me një fjali shpjeguese. Boire de l'eau, pi ujë, manger son télé, të ham pa televizor, manger équilibré, të ham në mënyrë të ekuilibruar, bouger, të lëvizim, prendre des repas réguliers, të ham vakte në mënyrë të rregullt. Të gjitha këto përfshihen në temën c'est bon pour la santé, pra të gjitha zakonet janë të mira për shëndetin. Por kemi disa fjali nga aja tek f-ja, të cilat tregojnë gjithashtu lëvizje apo veprime që lidhen me këto figura, por këto do ta bëni ju, pra do ta lidhni me shingjet. Kalojmë tek rubrika tjetër, lojrat. Çfarë do të bëni? Këtu ne do të gjejmë një menu, sepse ushqimet i kemi, por më konkretisht ne do emërtojmë figurat e mësipërme. Pra do t'i shkruajmë emrat këtu poshtë, por jo në libër, vetëm në fletoren e detyrave të klasës. Par exemple, des légumes, de la viande, du poisson, un pizza, du fromage, un banane, un gâteau, des fraises, le coca, le jus, le lait, l'eau. Pra, të gjitha këto, mbasi t'i emërtojmë, do të kalojmë tek faqja tjetër. Faqja tjetër ka të bëj me mësimin e ri që do të marrim sot. Është një kapitull i ri, l'unité 8, i cili fillon me tekstin e ri C'est la fête. Para se të lexojmë tekstin, ne do të lexojmë një çik fjalët e fjalorit. On doit, duhet, devoir, po duhet, pra tregon një detyrim, por më sipër është folje zgjedhuar. Dhe më poshtë është folje në infinitiv e pa zgjedhuar, pra është i njëjta folje, të cilën zgjedhimin e do ta marrim tek seancat e ardhshme. Prepare, pregatis, écrire, shkruaj, janë të dyja folje të pa zgjedhuara dhe shekri. Shikoni këtu, folja écrire e pa zgjedhuar, këtu është zgjedhuar unë shkruaj, pra shkruaj dhe unë shkruaj. Les invitations, ftesat, këtu mësuesja i ka nënvizuar sën, e cila tregon numrin shumës, pra kemi thënë që kur bëhet fjalë për më shumë se një cent apo frymor, foljet kalojnë në numrin shumës, pra ndryshojnë numër. Ftesat, në klapa e kam shkruar emër dhe invité është ftoj
pra tregon që është folje. La date, data, l'heure, ora e l'adresse, adresa. Do të kalojmë tek shfletimi i librit, faqe 58. Para se të fillojmë leximin e tekstit, çfarë shohim? Shohim Madame Lafleur, e cila është në këmbë. Dhe këtu shohim shokët Thomas, Lea, Manon, Yusu, Max. Qu'est-ce qu'on voit autre un tableau et des moyens scolaires? Pra çfarë shohim? Des feuilles de papier, unë po I citoj dhe ju tashmë I njihni mjetet shkollore. Këtu shohim letër, tjetër une trousse, një kulet, des crayons à couleur, un stylo, un baton të kol. Pra ne jemi njohur me mjetet shkollore, për ne tashmë janë të njohura. Para se të lexojmë tekstin sërish, do të shikojmë një çik ushtrimin 1, të cilat janë fjalit Max e Abson. Nëse kjo fjali është e saktë, ju do të shkruani vre. Nëse jo, do të rrethoni fon. Lea e kryen letrë, Manon dessine, pra Lea shkruan një letër dhe Manon vizaton. Vazhdojmë me leximin e tekstit të ri. Madame Lafleur, aujourd'hui on doit préparer la fête, je suis un super-héros. Pra sot duhet të përgatisim festën, unë jam një superhero. Écrire les invitations dhe të shkruajmë ftesat. Yusu, on peut inviter Marie-Pierre? Pra mund të ftoj Marie-Pierre? Madame Lafleur, oui, bien sûr, po, sigurisht. Léa, alors moi j'écris, chère Marie-Pierre, la classe de Madame Lafleur. Pra atëherë, thot Léa, unë po shkruaj, e dashur Marie-Pierre, klasa e zonjës Lafleur. Thomas, tu dois écrire la date mardi 21 mai, l'heure 15 heures, e adres pra Thomasi, udhëzon. Ti duhet të shkruash datën e martë 21 maj, orën 15 dhe adresën se ku do të zhvillohet festa. Fillimisht para se ta mbyll, duhet jap detyrat e shtëpisë. Detyrë shtëpi e keni 5 herë fjalët e fjalorit. Duhet të lexoni mirë fjalët e fjalorit dhe të njiheni me to, pastaj do të filloni leximin e tekstit të ri, që sapo morëm. Duke u falenderuar për vëmendjen tuaj, merci encore pour votre attention.